Mirësht. Mirëmbrëma të gjithëve, mirëmbrëma demokrat, mirëmbrëma doktor, mirëmbrëma kryeministri i jashtëm i Shqipërisë, Sali Berisha. Këto ditë kemi parë që Ministria e Brendshme dhe Policia e Shtetit ka nisur një tashquajtur konkurs për emrimin e drejtorëve të policive në qarqe. Në fakt, është një konkurs që nuk është bërë në ambientet e drejtorisë përgjithshme apo të Ministrisë së Brendshme, por është një konkurs që është bërë në skutat e bandave të krimit, në skutat e Shkodrës, të Durrësit, të Elbasanit dhe qyteteve tjera. Tauland Balla, si ministri i caktuar nga bandat e Elbasanit, u hoq për të zëvendësuar nga ministri Hoxha, si përfaqësues i bandave të Durrësit. Ilir Proda e zëvendësoi Tauland Ballën si përfaqësues i bandave të Elbasanit. Dhe kështu me radhë e ka nisur një proces që ndryshe nga herë të tjera që futeshin përfaqësues të bandave njëri këtu tjetri atje, këtë radhë janë futë me lista. Bandat kanë përgatitur këto lista jo vetëm në bashkëpunim me ministrin e brendshëm dhe drejtorin e përgjithshëm të policisë shtetit, por dhe në bashkëpunim dhe në funksion me Edi Ramën, sepse emrimi i tyre është emrimi 12 kamikazve të cilët do përdoren për fushatën elektorale të vitit 2025. Por ajo çfarë ne do të themi që këtu dhe do të paralajmërojmë që këtu, ata jo vetëm që nuk do të mundin të vjedhin dhe të manipulojnë zgjedhjet, jo vetëm nuk do të mundin të bashkëpunojnë me bandat, po që sonte u themi këtu që ata nuk do të mundin të kapin as natën e vitit të ri në ato opozicione. Era e ndryshimeve që ka filluar po ndihet në Tiranë shumë shpejt nga që kemi menduar, dhe ne sonë të këtu duhem të i parlajmërojmë edhe ata në policinë e shtetit, edhe në ministrinë e brendshme, por edhe këtë krye banditë në fund të rrugës, që me ditët që kanë ardhë, mirë ju se portat e ferit do hapen për juve. Kemi rreth 330 ditë që protestojmë nga sonte, nga dje, nga nesër. Kjo nuk do të jetë më protest, por do jetë fillimi i festës, sërzimit e Edi Ramës dhe fitores në zgjedhjet e ardhshme. Dhe tani kam kënaqësin dhe nderin t'ja kaloj fjalën kryetarit të Partisë Demokratike, udhëhesit të shqiptarëve, zotit Sali Berisha. Ju faleminderit.